Shefi I grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje në legislaturën e kaluar, Libur Naliu, bashkë me kandidatët për deputet nga Gjilani, janë takuar me një grup të qytetarëve nga Lugina e Preshevës nën organizimin e Lëvizjes Vatra. Në këtë takim u diskutua për hallet e shqiptarëve në komunat Medvegj, Preshevë e Bujanoc, por edhe për vështirësi që kanë banorët me prejardhje nga Kosova lindore, të cilët me vite të tëra jetojnë dhe veprojnë në Kosovë. Aliu tha se me udhëheqjen e Vetëvendosjes kërkesat për trajtim dinjitos të shqiptarëve që jeton jashtë kufirit do të kenë adresë, ndërsa kjo çështje do të ngritet edhe në dialogun Kosovë-Serbi. Na si lëvizim nëse, kur t'jemi në qeveri dhe kur t'na bin negociatat në shpinë dhe kemi mu taku me Serbinë, nuk kemi me hy asë njëherë si pale pa barabarë, s'pranoj me hy me Serbinë si pale pa barabarë, nuk pranoj mu folë për shqiptartë, për sërbë të Kosovës, mos mu folë për shqiptartë e për shqeve dhe nëse në dhe Shumë të thjesht. Sepse, nuk o kjo veç për shqiptarët e përshevës bëjmë se me kjo është për Kosovën. Në vend që politikanët e Kosovës më gëzu, me shfrytzu mundësin që ekzistë, që kemi na shqiptarë andej, të cipë në diskriminum, që me qita të qërshin të avolin, ta kanë mshil gojnë e kanë folitën për sërbë e Kosovës. Pozicioni Kosovës ka shi sërbis, është maj pavarshëm, pikrishtu përmen qërshtja të drejtave të shqiptarëve në Preshevë bëjnë ose me dveqë. Ndërsa kandidati për deputet nga Vetëvendosja e Gjilanit, Alban Hyseni riteksoi mungesën e dokumentacionit të identitetit, çastje të pabarabart në punësim e arsim dhe barierat të tjera të përditshme të luginasve të zhvendosur në Kosovë. Për këto dhe të tjera, ai tha se për ndryshime rrënjësore mbase duhet kohë, por qëllimi është i mbarë. Ja që na mujmë me garantuar që kemi me bëhë që kemi bëhë deri sot, është adresimi i tyre edhe seriozitetin çastje për me zgjidhur këto probleme. Që shënë dëgju të në maherët edhe prej kushtimit e Liburnit, egzistojnë problemet atila që ma shumë e kam pengesë vullnetin e gadishmëri për punë, se sa problemi praktik për zgjidhjen. Pra, me vullnetin e me dijen, me guximin që e kemi, si lëvizje, që e kemi të dëshmum tash e sa vite, unë besoj shumë që këto probleme kam në zgjidhje. Ndërsa Fatmir Hasani kërkoi më shumë mobilizim të luginasve që jetojnë në Kosovë, për çka theksoi se tashmë ata ka një shpresë. Po qatë rast që e patë në 50 ditësh e para Albini e tregoj vetën. Edhe është i dëshmu edhe shqyqirë Zotit që e kimi një shpresë, shpresa ma madhe, janë provua të partitë. Na nuk kemi kunder. Mirë po, çështjen kombëtare dumi me pas prioritet. Nuk lihet një kom 70.000 banor atje pa kur fan interesimi. Kurse kushtrim kadriu nga Lëvizja qytetare Vatra tha se qytetarët e Kosovës lindore janë përdorur padrejtisht në fushata zgjedhore, gjersa problemet e tyre nuk u zgjidhen tani e 21 vite. Për këtë kadriu theksoi se kandidatët nga Lëvizja Vetëvendosje do të kenë përkrahjen e luginasve të dielën e 14 shkurtit. Duke pa këtë gjendje, Lëvizja Vatra me Selinë Gjilan ka vendosur që kandidatët e Lëvizjes Vetëvendosje të suportoj, dhe mbi gjitha i bëjmë thirrje të gjithë përkrahës vendtarëve dhe qytetarëve të Kosovës lindore të votojnë për kandidatët e Lëvizjes Vetëvendosje.